Zadan si policis rajonale në prizën Veselgoshe njoftoi se pas një pune intensive sektori jetimeve të stacionit policor në prizën ka rritur të identifikoj dhe të arrestoj të dushurin i cili ka postuar në rjetet sociale një inqizim ku shihet se një person duke eqru flamurin turk nga një shtyllë ku ishte vendosur në kuadrë të shenjimit të përvjetorit të 28 nëntorit. Po në lidhë me këtë rast janë ndërmarrë të gjitha masat, është njoftuar prokurori i shtetit dhe me urën të prokurorit të shtetit i njëjtë janë ndalë për 48 orë dhe shkresat e lëndës do t'i kalojnë prokurorisë publike kompetente për procedurat e matë të tjeshme ligjore në lidhë me këtë rast. Lidhur me këtë rast ka njoftuar prokurori i shtetit dhe në konsultim me të dyshurin me inicialet PB është ndalur në ndalim policor për 48 orë.